të votuar deri në fund. Hygerta arriti të siguronte vendin e fundit në finale pas eliminimeve të tjera. Televotimi për fituesin është i hapur deri sonte mbrëma dhe publikimi i rezultatit do të bëhet gjatë finales në TV. Çfarë pritet në finale? Finalistët kanë kaluar përmes nominimeve javore, tensioneve, aleancave dhe momenteve emocionuese që kanë ndikuar në votëbesimin e publikut. Gjatë finales, secili prej tyre do të ketë mundësinë të flasë për lojën dhe ndjenjat e tij saj para publikut dhe opinionistëve. Votat finale të publikut do ta vendosin fituesin e edicionit. Përfundim. Sonte do të shpallet zyrtarisht fituesi i edicionit të katërt të Big Brother VIP Kosova. Në lojë janë Ludo, Eliona, Londrimi, Klodi dhe Hygerta, dhe vetëm një prej tyre do të marrë çmimin e madh. Rezultati përfundimtar do të publikohet gjatë transmetimit të finales së mbrëmjes së sotme. Nëse do, mund të të jap parashikime rreth se cili ka më shumë shanse të fitojë bazuar në votimet paraprake apo opinionet e publikut.